kalojtë Sara Demushi në KZAZ nr. 31 Tiranë ka përfunduar procesi i votimit. Sara, të përshëndesje në ekran. Të përshëndes, Mirela, vetëm pak minuta më parë ka përfunduar edhe procesi i numërimit sa i përket subjekteve politike, ku ajo çfarë vjet re në këtë KZAZ, forcë parë ka dalë Partia Socialiste me 21.462 vota, e ndjekur më pas nga Partia Demokratike me 12.252 vota, ndërsa sa i përket forcë tretë politike në këtë KZAZ është Partia Social-Demokrate me 2.227 vota. Por për të ndalur më pas edhe tek rezultatet sa i përket subjekteve të tjera politike, vazhdoi me Lëvizjen Bashk me 906 vota, Lëvizja Dheu me 62 vota, Partia Koalicioni Euroatlantik me 1.051 vota, Koalicioni Nisma Shqipëria bëhet me 1.220 vota, Partia Aleanca Kombëtare Shqiptare me 83 vota, Partia Aleanca Demokracia e Re me 41 vota, Koalicioni Djathtas për Zhvillim me 124 vota dhe Partia Mundësia ka arritur të sigurojë 1.684 vota në këtë KZAZ. Sa i përket diferencës mes Partisë Demokratike, mes Partisë Socialiste, e cila ka dalë si forcë e parë, dhe Partisë Demokratike në këtë KZAZ, në fakt është një bilanc i thellë, ku bëhet fjalë se kemi bëjmë me 9.210 vota mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Në këtë KZAZ ka përfunduar vetëm pak minuta më parë i gjithë procesi i numërimit sa i përket subjekteve politike, ndërsa për të vijuar më pas lidhur me votat të cilat do të numërohen për kandidatët, ende nuk është vendosur në këtë KZAZ, është duke u diskutuar rreth orës 12 pra në mesnatë apo në 6 të mëngjesit, për shkak edhe të faktit se numëruesit janë shprehur se për shkak të këtij procesi të gjatë janë të lodhur dhe tashmë do duhet për të parë dhe për të pritur se kur do të jetë edhe momenti për të nisur më pas nga votat për kandidatët. E qartë, mirë, Sara, unë të falenderoj.